marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Serbisë janë ngritur në një nivel të ri, më dinamik, dhe besoj se edhe vizita e sotme e zonjës Gojkovic në Tiranë, që është vizita e parë e një kreut parlamentit Serbisë të Shqipëri, është treguës i qartë i këti vullneti dhe momenti pozitiv që ekziston midis nesh. Dua të vlerësoj në këtë drejtim rritjen e cilësisë komunikimit, e veçanërisht intensifikimin e vizitave reciproke të nivelit më të lartë, siç ishte vizita e kryeministrit Rama në Beograd, apo siç do të jetë besoj dhe vizita e pritshme e kryeministrit Vučić në vendin tonë, vizita të cilat i shërbejnë bashkëpunimit konkret, dy palësh në shërbim të mirëqenies dhe zhvillimit ekonomik e social të qytetarëve tanë. Do të punojmë akoma më shumë që ky vullnet pozitiv të materializohet në një angazhim edhe më konkret reciprok për avancimin e projekteve madhore që i shërbejnë ndërlidhjes rajonale, sidomos në fushën e infrastrukturës, energjisë dhe thithjes së investimeve të huaja. Saradnje, pre svega në međuparlamentarnom nivou obe države. Edhe realizimi i kësaj vizite shpreh një dëshirë të qartë dhe një hapësirë për ngritjen e nivelit të bashkëpunimit tonë ndër parlamentar. Jer u napređenje naše saradnje treba da ide u tri pravca, to je svakako poboljšanje ekonomskih odnosa naše dve zemlje, unapređenje privredne saradnje, unapređenje saradnje u oblasti evrointegracije i naravno regionalne saradnje. Edhe bashkëpunimi ynë duhet shkojë në tre drejtime. Drejtimi i parë është përmirësimi i marrëdhënieve ekonomike, përmirësimi i marrëdhënieve bilaterale edhe rruga jonë të përbashkët drejt bashkimit, drejt integrimit evropian. Izuzetno važno da naglasim da je ovo istorijska poseta između parlamenta dve države, zato što ikada u istoriji naše dve države predsednik parlamenta Srbije nije bio u Albaniji. Edhe gjithashtu duhet të theksoj rëndësinë e kësaj vizite historike, sepse kjo është vizita e parë midis dy parlamenteve tona dhe asnjëherë asnjë kryetar i parlamentit Serbisë nuk ka qenë në Shqipëri. I zadovoljstvo mi je što smo upravo predsednik parlamenta Albanije i ja, te dve ličnosti koje su otvorile saradnje dva parlamenta, jer nas dvoje smo u stvari prvi među jednakima i predstavljamo pre svega građane jedne i druge države. Jam shumë kënaqur që jemi pikrisht kryetari i parlamentit të Shqipërisë dhe unë që hapëm këtë bashkëpunim midis dy parlamenteve tona, edhe ne në vend të parë jemi përfaqësuesit të dy popujve tanë.